i po quaj përqindjes përhershme. Dgjoj, Shqipëria që pas viteve 93-94 inflacioni nuk ka patur problemin kryesor si indikator makroekonomik. Pra, po të kujtosh ato vitet e para të tranzicionit me normat të larta inflacioni, 2-3% është e shëndetshme për ekonominë, kur ka rritje ekonomike. Po. Krahasuar me vendet tjera të lindjes që kanë patur dhe kanë probleme, por rasti i Shqipërisë është specifik, se duhet të parë pikërisht ai që treguat ju është shumë e rëndësishme. Kthe edhe një herë tabelën, po. Se struktura e shportës konsumatorit tipik ndryshon edhe brenda klasave të familjes. Pra, familjet e varfër shpenzojnë 60% të shportës. Po kjo është mesatarja, është vërtet ku përfshihen edhe treshin nxirt, lutem. Dhe po. Në këtë kuptim do të bëjmë shumë kujdes për të kuptuar rritjen e kostos jetesës në Shqipëri, duke parë se çka ka ndodhur pikërisht me atë pjesë të ushqimeve. Dhe unë po ju tregoj që e that pak më parë, po unë e nxorë në grafik ndryshimin e shpimit të zotit Febziu, po, nga 2012 deri në 2015 të frutave zarzavate, dhe i arritur po, zarzavate me 100%. 100% i arritur zarzavate? Nga vitin 2012 deri në vitin 2017. Gjithashtu, pse? Po nga vitin vit, pa faqë parë... 100% që e shumë. Ato që vinë nga Italia dhe Greqia. Frutat... Ato që prodhojnë brenda vendit. Ato që prodhojnë brenda vendit. Patatet e kuksit i hanë bakteria. Mund ta vazhdoj, po. Çfarë do të thonë kjo? Ja, ta mbaroj pak. Ta mbaroj, faq. Frutat janë rritur me 82%. Pra në 5 vjet, praktikisht, qytetarët shqiptarë, ne shohim këtë grafikun këtu. Ne shohim që inflacioni i përgjithshëm është 2%. Dhe themi, po, është stabil. S'kemi problem. Po ta shohësh vetëm frutat për shkakun se çka ka ndodhur ndër vite, shihet se sa ndryshe është grafiku. Çfarë ndodh me frutat? Dhe frutat dhe perimet, ose ishin të gjitha ato vegetables. Ky është diskutimi i madh. Unë do të shoh dhe përqindjen që zën frutat në total e konsumit për çdo grup familje. Po nuk i marr dot me për